Të larguarit nga administrata shtetërore ka nisur një grevurie në lulishten përpara piramidës. Vendimi është bërë ditur nga kryetaria e shoqatës për mbrojtjen e të shkarkuarve nga puna Nertila Qafzezi, ku sipas saj kjo grevë erdhi si pasojë mosgjidhjes së kërkesave të tyre nga ana e qeverisë. Kthehen në punë të gjithë të larguarit pa të drejtë në kundërshtim me ligjin. Pika e dytë, të zbatohet ligji për nënpunësin civil. 3. Të zbatohen vendimet e gjykatave. 4. Të garantojë transparencë me numrin e punojësve të larguar që deri tashmë është gënyer pa mas. Të merren të gjitha përgjegjësitë për shkeljet ligjore në trajtimin e administratës. Duke marrë parasysh se zëri jon deri më sot, megjithëse kemi bërë protesta her pas here, kemi qenë në media shumë aktiv me kërkesat dhe të gjitha përgjegjësitë tona, ne bëjmë thirrje se nga ky moment kryesia e shoqatës për mbrojtjen e të larguarve nga administrata hyn në grev, në grevurie. Ky vendim nuk ka kaluar pa incidente, pasi policia ka ndaluar ngritjen e një çadre, ku pritet të qëndrojnë grevistët me pretendimin se nuk është marrë leje. Kjo situatë ka sjellë edhe shoqërimin e policisë të dy personave. Kjo shoqat kërkon kthimin në punë të gjithë punojësve të administratës, që sipas tyre janë shkarkuar në mënyrë antiligjore nga puna.